Ndërkohë, të dashur teleshikues, ne do të jemi në këto momente me një intervist me kolegun Ferdinand Dervishi, i cili është me mua në studio. Faleminderit Ferdi që jemi. Përshëndetje. Me ABC-n edhe me edicionin informativ. Do të kthehemi pas në kohë, në vitin 1924, pra një shekull më parë. Një situatë politike as pak e mirë në atë periudhë, që risillet në ABC Story, ditën e diel, nga ju, pse pikërisht ky dokumentar i cili ka në thelb jo vetëm situatën politike të asaj periudhe, por më konkretisht me vrasjen në Mamuras, në Mosgaboj, të dy turistëve amerikan. Atëherë, ne kur i zgjedhim temat për ABC Story, mundohemi që të bëjmë ndonjë lidhje me aktualitetin. Kështu që fatkeqësisht kjo ka një lidhje me aktualitetin kur shohim se si faktori politik shqiptar më i rëndësishëm është duke rrethuar SPAK-un dhe bashkë me SPAK-un Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ambasadën amerikane etj. Etj. Gjithsesi, ta shtjellojmë mirë si ngjarje dhe pastaj fjalë. Ne po sillim ngjarjen e para një shekulli. Është viti 1924 kur ka ndodhur ngjarja, është një vit zhvillime shumë të mëdha në historinë e Shqipërisë. Fillon me një atentat ndaj kryeministrit shqiptar Ahmet Zogu në mes në parlament, në brendësitë e parlamentit, që detyron atë më mbrapa të jap dorëheqjen nga funksionet si kryeministër, por gjithsesi të situash të amëroj veta i, një situash një këshill ministrës dhe një kryeministër që donte ai, pra e kontrollon dhe sërish ai situatën politike dhe jo opozita që mund të priste. Në këtë periudhë do të kemi dhe më mbrapa vrasin Avni Rustemit, pra është njëti vit, që është shkakton rëzimin e qeverisë pro Zogut dhe ardhjen pushtet për një kohë shkurtër për qeverisë Fanolit. Pra është një vend, është një kohë që ka pas atentate të bujshme politike dhe një situatë të rënduar të rendit. Pikërisht në këtë periudhë vriten 2 milionerë amerikanë. Është, pra, jo thjesht turista. Jo thjesht turista. Ata ishin nga Kalifornia, dhe ishin njerëz që njifte pothuaj gjithë Amerika. Pra ishin dikushi. Dhe këtu kjo fillon si hetim, ngjarja fillon si hetim në kohën kur ishte qeveria pro Zogut dhe peshën më të madhe të kohës dhe vendimi jepen gjatë kohës kur ka qenë Noli. Atëherë çfarë ndodh? Ndodh që i lihet faj Zogut. Dhe unë kam shfletuar një numër shumë ma dokumentash që fatmirësisht ruhen në arkivin e shtetit. Dhe mund të kenë qenë mbi 1000 dokumenta. Dhe e habitshme është se si në atë periudhë është punuar shumë mirë në hetimin e ngjarjes, në marrjen e pyetjeve, në pyetjet e dëshmitarëve etj., por është punuar shumë keq në ndërtimin e gënjeshtrës. Tani jemi më të zot për ta ndërtuar gënjeshtrën, edhe më pak të zot mbase për ta hetuar e kundërta. Pra, ndërtohet për të goditur Zogun, pra, kemi të bëjmë amerikanët. Kush ishin amerikanët në atë kohë për shqiptarët? Pra, ngjarja ishte shumë e madhe. Nuk ishin supet e shtetit shqiptar për të mbajtur atë ngjarje, sepse presidenti Wilson para 5 vjetësh kishte bërë Shqipërinë një Shqipëri që donin të hanin fqinjë, të ndanin mes tyre, e bëri ai sa jo, kishte shtet dori kështu siç është me kufitë përcaktuar më parë të 13-s. Dhe këtë ja dinin amerikanëve, dhe ambasada amerikane në Tiranë ishte privilegjuar për të gjitha palet e politikës. Atëherë çfarë ndodh? O burra, ta devijojmë këtë ngjarje për të shfrytzuar politikisht, dhe devijimi i madh i ngjarjes duket dhe lexohet në dokumentat që ruhen ende dhe që do ruhen përjetësisht në arkivin e shtetit, te manipulimi i saj. Kjo është shumë i thjeshtë. Dy turistë amerikanë që janë në Korfuz udhtojnë me anije në drejtim të Shqipërisë për shkakun se madje në anije ndodh një bisedë me një shqiptar që u prish mendjen dhe u prish destinacionin. Dhe kjo është data 5 prill 1924. Ndërkohë që këta thonë që Ahmet Zogu shkruan një letër këtyre që dolën në prit në datë 4. Pra në datë 5 ata marrin vendimin për të ardhur në Shqipëri, ndërkohë që letra e Zogut, pra një detaj
shumë i fort që kjo është një gjë e manipuluar, s'ka si ta di ai, sepse ata nuk kishin në planet datë 4 të vinin në Shqipëri. S'ka si ta di se do jenë. Do shkruaj letrën, do çoj te njerëzit e pritës, do bëjmë mbledhje ata, do takohen e tjera e tjera. Pra që këtu fillon manipulimi i çështjes dhe ka plot detaje të trasha që kuptohet që është një gjë e manipuluar. Tani, në atë kohë, pra ajo që mbeti në gjithë të histori pa përgjigjesh pse. Pse u vran këta Amerikan. Pati disa pista dhe pasqyrohet edhe në dokumentat e shumta të kohës, të hetimit dhe të gjykimit. Një nga pistat ishte zona e vështirë, zona e pakontrolluar. Pra zona më e pakontrolluar nga shteti në atë periudhë ishte pikrisht Kruja dhe Mamursi, ose Mamurasi që kontrollohej nga nën prefektura e Krujës, pra shteti, shteti si thua ishte i vendosur në Kruj, si tu është, ishte nën prefektur Kruja dhe kapte edhe Mamurasin si një fshat. Ishte ende fshat në atë kohë tani, edhe tani nuk është qytet tamam. Dhe çfarë ndodhte? Ka do është shumë e habitshme se si në fillim, pra ato dokumentat e mbledhura në fillim kur ka qenë si tu është Zogu akoma, janë shumë të ullësishme. Dhe aty ka një numër shumë të madh dokumentas përpara kësaj date se si nën prefektura e Krujës i kërkonte prefekturës së Durrësit dhe më tej kryeministrisë, ravinte në ato letra dhe kryeministrisë dërguar dhe ministrisë brendshme, edhe kuvendit popullor, kuvendit të deputetëve, i dërgonte her pas here letra që situata shumë e vështirë. Kemi raste të shumta të grabitjeve në rrugë, por ajo që është me keqja, kemi raste që futen në përbanesa, o futen njerëz në përbanesa dhe i grabisin. Një letër tjetër thoshte që pra, i kemi kaq shumë kriminalitet, sepse zona është shumë e pyllëzuar në këtë vend, dhe gjitha ato që kanë ardhur, që janë dërguar nga Tirana, nuk po i gjejnë dot njerëzit, dhe duam të shtohen postkomandat. Pra, kjo është një gjysma e dosjes së parë madje të procesit është me këto dokumenta, që tregon që aty vërtet ka qenë gjendja e kriminalitetit në jashtë kontrollit dhe që ka pasur një numër shumë të arratisurish shkruhet në dokumenta që sot janë persona në kërkim, pra persona që kishin bërë vepra penale dhe që rinin grupe në për këto pyje dhe që herë pasere grabisnin e tjera tjera. Interesant është fakti që kur u vran dy nga këta, se një ditë më përpara shteti shkoi gjithë në Kruj, pasi u vran amerikanët, u vran dy, që ne kemi edhe një fotografi, nuk e di a mundem ta ashtu e sjellim për të parë, shumë interesante ajo fotografia e dy të vrarëve, që janë vrasësit e amerikanëve. Atyre u janë gjetur nëpër xhepa fiks çfarë u gjendet një banditi në xhep. Dollar, lireta, franga, monedhari, gjithçka që mund të grabisësh ti në rrugë dhe të për një kohë të gjatë dhe i ke akoma në... Saktëson? Jo, kjo është... Këtu është një nga biznesmenët e vrarë amerikanë, një nga milionerët, është, ajo, prapa është makina ilustrative, kjo është tjetëri, me fjalë është DeLong Andej dhe Coleman këtej, në i parë Coleman dhe DeLong 2. Është një fotografi, nuk e di nëse do kemi mundësinë, është një fotografi shumë e bukur, që tregon se tu është dy të vrarët të parë, sepse më mbrapa është vrarë një tretë, dhe të gjitha dënimet kanë qenë me vdekje për këto njerëzit e pritës. Vazhdojmë. Tjetër temë, pra tjetër se tu është pistë që doli dhe investimi i shërbimit sekret Jugoslav. Gjendet, del një dëshmi e një agjendi sekret në gjyqë, që thot që, ore, thot, unë kam djeni që kanë ardhë dy persona nga, që janë të shërbimit sekret, Jugoslav kanë ardhë Shkodër dhe më mbrapa në Tiranë dhe kanë me vete 100.000 franga ari për qëllime propagandistike. Atëherë, investoj të gjyqi dhe vërtet gjenë në të dhenat e muajt, një muaj më përpara, gjenë pra të marsit, gjenë vërtet dokumentet originale ku shërbimit sekret e kishte këtë informacionë. Pra që thot, janë futur këto njerëz e tjera e tjera. Pra, kjo ishte e vërtet. Por më mbrapa, është një dokument që thot, u bënd gjitha verifikimet e dura dhe nuk na rezulton, nuk e kemi. Pra, edhe kjo futet si tem, por çfarë ndodh? Janë disa personazhe politikë shumë të njohur, si Mustafa Kruja, edhe një tjetër ishte kuptohet, të dy kanë qenë kryeministra në raste të ndryshme, të cilët dalin kundër Zogut dhe e lidhin ngjarjen me
spionajin me atë me jugoslavët. Por në përfundimisht po ti shohësh dhe të gjitha pistat, më shumë peshë merë dhe ashtu duhet jetë fakti që ata kanë dalë në prit pa e ditur sa aty do vinin dy Amerikanë. Të mos i zbulojmë këto detajet për të ndjekur më mirë ditën e diel, pra nesër në mbrëmje. Edhe njëherë shkurtimisht fare, si lidhet kjo ngjarje me aktualitetin sot? Ta kam dhe një përgjigje, po ta ja pra. Sepse kot nuk e ke përzjedhur për ta sjellë në këto momente këtë lloj dokumentari. Pra, gjithmonë kur bëhet një dokumentar, duhet ta bësh, duhet bësh një lidhje me aktualitetin, që t'ja sjellësh, si thosh, atyre që të ndjekin, pak më të argumentuar, më të justifikuar, dhe zgjedhja e një ngjarje ku pavarësisht se është një shekull e vjetër, kur në pritje janë vrarë 2 milionerë amerikanë dhe që pothuaj kanë shkatëruar marrëdhëniet e shtetit shqiptar me Amerikën, për pak i kanë hedhë në erë, dhe të tjera detaje, mua më ngjanë se lidhet pak me aktualitetin dhe kaq. Dhe do të ndjekim më tepër të dielën. Ferdi, të falenderoj shumë. Shikues nderuar, ne këtu kemi përfunduar gjithçka të përgatitur. Ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë do të rishemi në lajmet orës 15. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.